Alo. Dionis, ç'a bëhet Dionis? Përshëndet e kryetar. Të përshëndes nga Saranda, si dukesh? Mirë, aty duhet të jetë atë më ngrohtë sa këtu, besoj. Jo, më është një fryniere e çuditshme, po hajde, mirë. Buz detit bukur. Ç'thot Dibra? Po mirë, përgjithsisht mirë. Jemi vazhdojmë me takimet. Populli i kënaqur, na mi prep. Dhe më këto populli knaqur, apo i takoni njerëzit një nga një, ku do? Pa tjetër, një nga një, ku do në gjithdo fshat në qytetet, të gjithat, i më shpërndarë, kuptohet gjithë kandidatët në zonat ku kanë popularitetit dhe njerëzit. Besoj mirë shkonë gjithë gjithë dhe tani, mirë. A i Azilandi i kam zësë që bënej? A i bën zero. Apo Covid, vatra Covid dhe a i në përklube. A i duke se s'ka pas vaksinën edhe vetëm me përklube, edhe për na infekton njerëzit, a i infekton e ne du t'mi shëru, kështu vajt i kjo punë. Qa di bësh? Po Mati, Bulqiza, si duken? Mirë, edhe ato kam qenë, dhe me thënë, shkoj njerë një ditë pojt një idiot që levizë në për edhe në Bulqiz edhe në Matë. Shumë mirë, dhe ata kam vazhdu me takimet, fshat për fshat, qytet për qytet, me njerëzit. Mirë, vazhdo në dhe atje, shumë frimë shumë pozitive, dhe ta mbyllim shumë me sukses. Ke besim, ha? Po, pa tjetër, është besim absolut, ja. Po kjo partia e kontrolorëve ajrorë, si shkon kjo? Kjo është asgjë kundi. Nuk duket asgjë kundi. Dalin në për teren, por jo aqë, dhe me thëmë, po me më potencial. Po thuj se ka unë për fare, po unë fare, dita ditës. Nëse, me gjitha të lutem shumë, por si dhe tjerë që me njerëzit duhet shumë komunikim, kudo. Pa tjetër. Duhen pranuar me shumë modesti dhe me shumë vetdije gjërat që nuk shkojnë. Ju kam thënë dhe mëra goja, pakënaqësit, mërzit janë legjitime. Njerëzit kanë drejt kërkojnë më shumë. Ne kemi bërë sa kemi mundur, jo sa kemi dashur, se po të mundi më shumë se linim pa bërë, edhe gabime nuk diskutohet që janë bërë, por rëndësishme është që fokusin e kemi, këmbgulljen e kemi, durimin e kemi, edhe pa diskutim karakterin, kështu që duhet të fokusohemi ke njerëzit. Dhe plus kësaj, ki parasysh që me rrugën e Arbrit që është në ato hapat e fundit, edhe që do realizohet, si që kam thënë, brënda këti viti, pa diskutim dhe do zoti edhe në një kohë para fatit, atëherë do ndryshojnë shumë gjëra. Do ndryshojnë njerëz zakonisht shumë gjëra për Dibrën, edhe sigurisht ne kemi shumë punë për të bërë edhe brenda Dibër. Tani dakord. Shumë dakord, kryetar, gjërat janë shumë mirë. Emigrantin profesionist, krashin, si e kam krashin? Krashin mirë. Është vizionar anglez ai. Me fushatën laboriste. Bëj shumë fala, bëj shumë fala dhe aurorës të gjithëve. Unë do vinë datën 13 atje. Mjashi. Dakor, do vinë datën 13 dhe Mjashi. Do flasim nga afër. Përshëndes.